Superliga e këtij sezoni nuk ka të ngjarë me asnjë tjetër për sa i përket garës që po zhvillohet, pasi 5 skuadra 6 javë para fundit të kampionatit janë në garë për titullin. Kampionja në fuqi Tirana, e cila renditet në vendin e 5 me 6 pikë më pak se Teuta kryesuese, shpreson të përsërisë fundin e sezonit të kaluar, ku vetëm fitonte për të shpallur kampione. Duke marrë shkas nga dy ndeshjet e fundit, me Teutën dhe Vllaznin, pikët janë marrë të plota dhe të ndërrosh nuk kushton asgjë. Trajneri i ekipit Bardheblor Gesheji thotë se këto rezultate pozitive do t'i shërbejnë skuadrës dhe për sfidat e ardhshme. Është i vërtetë që kemi marrë fitore me vlerë, sepse kemi fituar ndaj vendit të parë, pra ka qenë një javë ngjeshur pas fitores me Teutën edhe kemi Vllaznin. Fitore që na vlen shumë për objektivat dhe sigurisht që kur fiton ana psikologjike është e mirë edhe pret me besim në ndeshjen tjetër. Do të përballeni këtë fundjavë me dy listin, një kundërshtar që i ka hapur probleme Tiranës në dy fazat e para. Është një kundërshtar i fortë, është një kundërshtar që me luaj futbol me intensitet lartë dhe ndoshta të kanë armë tyre më të fortë. E dim që është ndeshje e rëndësishme. Këtë fazë është kampionati, të gjitha skuadrat kanë objektive, dikush për të ngjit më, dikush për të shpëtuar nga fundi. Por jemi konscient që luajmë përballë kundërshtari të fortë dhe sigurisht javët ngushtohen edhe bëhen më të zjarta sepse duhen pikët për çdo skuadër. A mund konsiderohet fushë e vështirë ajo e Ballshit? Mund të konsiderohet kundërshtar të vështirë. Që sigurisht që janë disa kundërshtarë që në fushën e tyre shprehen më mirë dhe ndoshta janë pak më të fortë se jashtë. Por dhe thash edhe pak më parë, na pret ndeshje vështirë, që është shumë e rëndësishme për recurin tonë. Po, profesor, më fal, po pse Ballçi kundërshtar ka qenë i vështirë për Tiranën, pasi ka të paktën këto dy sezonet e fundit ka rezultuar tabu fusha e Ballçit. Ka problem psikologjik, ngërçësi është apo është terreni, çfarë ka? Tani këto janë statistika, më është hera parë që shkojnë në Ballsh, si trajneri i Tiranës, dhe nuk do të merrem edhe të komentoj se çfarë ka ndodhur këtu e dy vjet përpara. Ne kemi objektivat tona, e thash që është skuadër e fortë, që në fushën e tyre shprehen ndoshta më mirë, dhe kjo është ajo vështësia që jep sfidës nesërme, pa u marrë me se çfarë ka kaluar, mendojmë edhe për nesër. Trajneri i Tiranës në mendjen e tij bluan dy ndeshje ku ekipi nuk ja doli të fitonte. Nëse e kundërta do kishte ndodhur, objektivi titull do të ishte shumë më i lehtë. Shikon, po të shohë statistikat, kemi fituar ndaj këtyre skuadrave që renditen poshtë. Sigurisht që do donin të merrnin më shumë pikë në ndeshjen me Skënderbeun dhe me Kuksin. Ndoshta edhe fati, e kam thënë edhe herë tjera dhe e rithem që është pjesë e futbollit. Dhe diku ti merr pikët, diku ti jep. Kështu që gjitha duan vlerësim. Gjitha skuadrat në superiore po shohin rezultatet javë pas jave që duken disi të çuditshme. Kjo për shkak që edhe nuk është se kanë në një dallim të madh, por edhe nëse ti ul vigjilencën, pastaj ato vlera që ke ulen dhe sigurisht të bëhet e vështirë me çfarë do të kushtosh. Kur pyetet për pengjet, Orges Shei ka vetëm një, ndërsa e konsideron periudhën e tij te Tirana si tepër të vyer. Ndeshjet ikin, sigurisht që ndeshjet caktuara mund të bëni më mirë, por unë kam thënë edhe herë tjera, pengu imi vetëm është fati imi keq që nuk isha ndeshjet me Teutën sepse isha me Covid dhe sigurisht që këtë situatë që kalojmë gjithë secili do ta kalojë dhe ndoshta vetëm ajo është pengu sepse kam thënë edhe herë tjera dhe e them jo vetëm unë po të gjithë, ndryshe është thjesht makinë, ndryshe është ta shohësh nëse nga televizori. Këtë sezon Tirana ka vuajtur më së shumti në aspektin e mbrojtjes. Për këtë është i vetëdijshëm edhe Shei, por ai kërkon që të mos ndalet shumë në këtë detaj. Sigurisht që pjesa defensive është shumë e rëndësishme në futboll. Dhe nëse do të fitosh ndeshjen, sidomos në këtë fazë kur jemi ne, duhet të jesh shumë strikt në aspektin defensiv. Dhe ne duhet ta presim ndeshjen e nesër me të njëjtën përqendrim dhe vlerësim siç kemi pritur këto dy ndeshje, sidomos këto dy të fundit. Pra ta vlerësojmë kundërshtarin maksimum, sepse shumë e vështirë, nëse pson ti kjo përkthehet pastaj që do duhen metra më shumë, energji më shumë, nerva më shumë,
dhe mendoj se është shumë pjesë e rëndësishme. Duhet të fokusohemi, sepse 6 ndeshje janë. 6 ndeshje janë. Nuk e ka kohë për të rikuperuar, pra duhet të jesh shumë i kujdesshëm, sepse ndeshjet sa vinë ikin, nuk është si fillim kampionati që ke shumë javë për rikuperuar, tani është shumë e rëndësishme që mos gabosh dhe të jesh shumë i përqendruar dhe ajo që tha ti mos kësosh. Që prej kohes kur është ulur në pankinën e Tiranës në janar, Shehi ka marrë më shumë pikë me Bardhë Blut se asnjë skuadër tjetër. Nëse kampionati do kishte nisur atëherë, 25 herë kampionët e Shqipërisë do të ishin sot në vendin e parë. Por për te këtyre statistikave, kur pyetet se në ç'vend mund ta mbyll Tirana kampionatin, Shehi përgjigjet: "Ne faktet janë ato që ju përmendët. Kemi rikuperuar shumë, kemi qenë shumë pikë, por vazhdojmë mbetemi të pestët. Ka qenë distancë shumë e madhe dhe rikuperimi është i konsiderueshëm. Dhe kemi bërë mirë, por që t'i vëmë kapakun na duhet të ndeshje. Ne e dim që nuk është në dorën tonë, sepse jemi të pestët, por ne duhet të bëjmë maksimumin tonë për t'i fituar ndeshjet të gjitha. Pra duke i marrë një nga një, sepse s'mund të mendojmë pastaj për Kastriotën ose për Partizanin që na vjen ku kemi këtë ndeshje. Mendoj që duhet të fokusohemi shumë tek kjo nesër. Dhe për t'i marrë një një, kalun të nesër, kemi edhe 5 ndeshje. Pra, unë mendoj që duhet t'i marrë një nga një dhe pastaj të bëjmë llogaritë në fund dhe shpresoj që t'jemi brenda objektiva për të rinjit më lartë dhe për të qenë aty ku na takon." Dursaku që drejton Tiranën është i mendimit se po të kishte qenë nga fillimi i sezonit me Bardhë Blut, situata do të ishte ndryshe. Gjithsesi, ai i gëzohet faktit se tani skuadra është e plot dhe nuk ka mungesa për ndeshjet e ardhshme. Tani për të arritur objektivet sigurisht duhet të kesh kohë gjatë plot. Dhe duke pas që kemi luajtur 2 ndeshje, ndoshta mund ta refreskojmë edhe pak skuadrën, por pa prishë ekuilibrat, sepse mund të bëjmë pak rotacion, por gjithmonë boshti dhe ekuilibrat duhet të qëndrojnë. Unë mendoj që këtë kontingjent që kemi, besoj se me këtë që kam mund të arrijmë. Sigurisht nuk është njësoj si ta marrësh ti është trajneri i tretë i një skuadre dhe ti është trajneri i parë, sigurisht që e ndërton sipas koncepteve tuaja. Por unë mendoj që lojtarët janë ka Art Danson nga pezullimi, tim po përshtatet pak më shumë sepse është blerë e janarit. Mendoj që e kemi kontingjentin për të synuar objektivat tona. Mbyllja e këtij sezoni është afër, por Orges Shehi nuk e di nëse do të jetë ende në drejtim të Tiranës edhe për sezonin tjetër. Ai thotë se për këtë mund të përgjigjet vetëm presidenti, por ndërreshta është e lehtë të kuptosh se dëshira e tij është e madhe për të vijuar si Bardhë Blu. Nuk jam person që merrem shumë me të ardhmen, as me të shkuarën. Sigurisht që është e rëndësishme që një trajner ta nisë nga fillimi, por jam i fokusuar tek këto ndeshjet, sidomos tek kjo e nesër, sepse mendoj që është halka kryesore e zinxhirit. Dhe pastaj të shohim gjithë secilin në fund kampionatit, bën llogaritë veta, bëhet rezumeja për çdo njeri, çfarë ka dhënë, çfarë do t'i japi dhe i besohet apo si besohet. Kjo është kompetencë e presidentit, kështu që nuk pëlqen të merren fare sepse nuk është e rëndësishme, por e rëndësishme janë këto ndeshjet si e imi edhe gjithë skuadrës. Në këtë fazë të fundit të kampionatit, fjala titull është dukur te Tirana, por sipas Shehit kjo nuk është për besytni, ai është i mendimit se për sa kohë drejton Tiranën, asnjë objektiv tjetër përveç titullit kampion nuk mund të përmendet. Tani ti je pjesë e Tiranës, sikur ti je edhe i nënti, pra do flitet për titull, sepse është në ADN-n e klubit që klubi tenton gjithmonë maksimumin. Sigurisht që ne jemi të pestët dhe të flasim për titullin kur kemi 4 skuadra para, unë mendoj që duhet i marrim shkallët e një nga një. Kemi 4 kundërshtarë për para, kemi 6 javë, nuk është në dorën tonë. Keni reduktuar pikët ndërkohë? I kemi reduktuar pikët dhe sigurisht kur i redukton pikët, titulli shfaqet, sepse është fanela që ta jep atë besim dhe është kërkesë ndaj kësaj fanele, sepse gjithë opinioni, gjithë tifozëria, edhe po dalësh kampion kërkon gjithmonë më shumë, pra Tirana asnjëherë s'ka limite. Dhe kjo është ajo që nuk dua ta përmend sepse nuk dua që të flas për titullin kur jam i pestit. Dua të ngjitem një herë, pastaj shohim do të ka bën apo do të bëj kundërshtar, sepse nuk është në dorën tonë. Pastaj do të flasim. Superliga aktualisht udhëhiqet nga Teuta, e cila është në kuotën e 55 pikëve.
një më shumë se Partizani, që në dy javë të ardhme favorizohet nga kalendari. Skuadra e drejtuar nga Ilir Daja për llogaritë e javës së 31 të kampionatit përballet me Apolonin, ndërsa më pas e pret Skënderbeu. Edhe pse në letër duken dy skuadrat më të lehta, pasi aktualisht renditen në vendin e fundit dhe të parafundit, të kuq duhet të bëjnë shumë kujdes. Vlen për të përmendur fakti se në fazën e tretë Partizani barazoi kundër Apolonis, ndërsa më pas u poshtë nga Skënderbeu. 5 pikë që po të ishin në favor të të kuqve, kampionati do të kishte komplet një rjedh tjetër. Pas Partizanit në vendin e tretë vjen Vllaznia, e cila se fundmi humbi terren për shkak të disfatës me Tiranën, që e largoi me 2 pikë nga kreu. Ndeshjen e ardhshme Shkodranët luajnë me Teutën, një sfidë ku me shumë siguri ndahet një cop titulli, 3 pikë më pak se Vllaznia, ka Laçi i vendit të katërt, ndërsa më tej vjen Tirana, skuadra e fundit që pretendon të fitojë titullin. Edhe pse nuk thuhet, për të mbajtur të karikuar ambientin, Tirana objektiv minimal ka kualifikimin në Kupat e Europës dhe për këtë kalendari e favorizon. Në 6 ndeshjet e mbetura, Tirana luan me 4 ekipet e vendit të fundit, Bylis, Kastrioti, Apolonia dhe Skënderbeu. Përsa i përket titullit, rivalet e Tiranës janë Teuta, Partizani, Vllaznia dhe Laçi. Në është vërtet që rivaliteti është shumë i madh. Me drejtë thoni ka të skuadrë, por mund të thëmë që Tirana është ofër. Dajnë 3 pikë, më suga bosha me vendin e katërt. Kështu që tash më kam jetë dhe i fazë, dhe dhe tjetë shumë e egrë, nëse mund të thëmë kështu, rivalitetit dhe tjetë shumë i malë për titullin kampion. Sa i përket, rivalitetit më në mëndoj që nuk përkon me cilësin. Por nëse e namësun vide tjera, për pas 2-3 ekipet, pa këtën cilësore të cilët bashkë në diferencë edhe në lojë, si mjetë të ekipi nuk pojnë një gjatë tjilë. Vjetë, ka kanë një ekipë si Tirana, i cili ka bon diferencë edhe në lojë, falë edhe kualiteteve që ka po atë gjirë në saj. Nësa si mjetë, nuk e shojmë i diçka tjilë, asë Tirana dhe asë të një ekipë tjetër. Që ka du të thomë, në është se cilësia këtune ekipeve nuk është në nivellet e tyne të viteve ma për para, dhe kjo është edhe arsyeja për mendim të pse ka një rivalitet tjilë. Cilën nga këto skuadra mendoni se do ta fitojë këtë vit Superligën? Unë kam thënë edhe në shumë intervista tjera më përpara, por gjeneralisht edhe përmjet televizorit tuaj ka një report të jenë edhe më pak më të drejtë sa i përket aty në thënieve të cilët i thojmë na. Unë nuk kam thënë asë edhe herë vetme që Vllaznia duhet ta lënë kampionatin dhe të shikojnë kupën, në mënyrë absolute se kam thënë. Është detyruar ta provojnë në të dy kampet, kam thënë. Dhe këto janë thënë na me zë me figurë. Sigur se dhe dëshira nuk mungon absolutisht për të thënë që Vllaznia më pëlqen dhe duhet jetë kampion dhe në fakt i takon për të kënë kampion për shkak sepse ka bon dhe në të momente kampionat më të mirë se ekipit tjera. Me gjithate futboli nuk nëpë dhe gjithmonë atë i që lurë më mirë. Por kam theksu dhe tjetër dhe vazhdojtë mes kësaj edhe pse në është atë është duke të laqin në vendin e katërt. Unë mendoj që është ekipi kryesor që mundet për me edhe idej për me fitu kampionatin shqiptar, sepse njoh si ekip, njoh mentalitetin, njoh edhe cilësitë që ka në ekip, besoj që ka një ekip i cili është i aftë dhe idej për të dalë kampion. Kështu që për mendimin tim e kam shumë vështirë, thëm drejtën, për t'i ndoa këto paktën këto katër ekipe se kush mund të jetë kampioni i Shqipërisë. Dhe në ditën e fundit besoj se do të jetë vështirë, jo për mua, por për gjithë këndë për ta fiksu. Se konsideroni deri tani ecurinë e dy ekipeve, Vllaznisë dhe të Laçit? Lidhje me Vllaznin, por edhe me Laçin, dy skuadra të cilat peshojnë tek dhe kanë vendosur cungu. Vllaznia nuk është mendu, jo nga unë, por besoj asnjë specialist, asnjë i futbollit që mund të kishte bën një kampionat tillë Vllaznia. Kjo ka shumë arsye, unë i kam shpjeguar edhe herë tjera, nuk duhet të ripërsëris. Vllaznia ka shfrytzuar momentet e dobta të ekipeve tjera, problematika që kanë pas ekipe tjera dhe ka pas në dispozicion mjaftueshëm kohë për të përgatitur çka ekipe tjera, sidomos që kanë marrë pjesë në Europë, nuk i kanë pas këtë mundësi dhe kanë bënë një start jo të mirë. Kjo ka qenë edhe, nëse mund të them, pika kulmore apo e suksesit të Vllaznisë. Por e rëndësishme është që Vllaznia po rrin në këto nivele dhe për mua si Shkodran, po besoj edhe për gjithë qytetarët dhe tifozët e Vllaznisë është një knasësi e madhe. Ndërsa Laçi thashë nisi me vështirësi, me problematikat e mëdha, lodhjes një sezoni raskapic, më pjesëmarrjes Kupës Evropës, mospatjes mundësi për të përgatitur ashtu siç duhet ekipi, dëmtimeve për shkak kësaj lodhje raskapitje, koronavirusi i cili e kapi në fillim të sezonit. Po thuj se gjysa ekipit ka kënë me koronavirus, do në di mirë sepse kam kënë pjesë e kësaj situatet.
E kështu që besoj se jo si vetë si Laçi, edhe ekipet tjera që luajnë në Europë, po kështu Tirana, po kështu Kuksi, po kështu Durrësi nuk e nisën mirë kampionatin. Por i kam kanë bindën që gradualisht do të marrin gjendën e tyre, formën e tyre, fytyrën e tyre, fizionomin dhe do të bëhen të rrezikshëm dhe agresiv për të sulmuar kampionatin. Kështu që besoj se edhe Reala kampionatit mjep drejt. Në rast fitore, ky do të jetë titulli 26 në histori për Tiranën, i 17-ti për Partizanin, i 10-ti për Vllaznin, që të fundit e ka fituar në sezonin 2000-2001, i 2-ti për Teutën dhe i pari në histori për Laçin. Ndërkohë për të arritur objektivin në Super League, nuk duhet vetëm kualitet dhe fat. I këtij mendimi është trajneri Kastriotit Ramadan Dreu, që javët e fundit të kampionatit e kanë mërzitur jo pak. Kjo jo për faktin se skuadrës së tij kanë munguar rezultatet, por sepse haku i është ngrënë nga skuadra e arbitrave, sipas tij. Me të drejtën e kam shprehur që në përgjithësi arbitrimet në fillim deri në mes të kampionatit ka qenë shumë mirë. Ka qenë arbitrime të sakta, drejta dhe por eksperjenca ime më jep me kuptuar që në fund të kampionatit ka pak është pak problem arbitrimi. Dhe në këtë neshje me Polonin nuk arrit të kuptoj nuk është një, se e kam rritur parë neshje 2-3 herë, nuk është një gabim, janë disa gabime. Edhe gazeta sot e shpjegonte që Ky rast ishte dyshimt, kjo ishte penalti, kjo ishte dyshim. Ai shumë raste të dyshimta në neshë nuk duhet ndodhin. Nuk mundet kur në një pozicion ofsajti, ancori të mos jetë në vijë. Nëse ancori nuk është në vijë në pozicion të ofsajtit, do të thotë që ai nuk shikon asgjë. Kur ai don që mos jetë në vijë, rri atje ku ishte ai në firë, ai ancori nga Vlora. Dhe thosha që janë shumë gabime dhe që rëndojnë shumë, pavarësisht se ne, kjo është lojë futbolli, ne zhvillohemi pjesë parë shumë të dobët, por një pjesë dytë të shfilqyshme, dhe ne mund të kishim fituar neshën. Dhe po të themi sinqeritet, shkak për mua është kryesisht ancori dhe kryesori, nuk ka qenë arbitrim i drejtë, ka qenë arbitrim me tendencë për mua, as nuk e diskutoj fare. Gjithsesi, se vlen ta diskutojmë ajo që mbaroi. Unë do të thoshe për neshën e radhës me Skënderbeun tjenë shumë të kujdesshëm, sepse me një anshmërinë që të rëgojnë në raset veçanta këto prishin gjithë garen. Edhe si kuptojnë se qartë dami mund të sjedhin skuadrave. Ne jemi skuadra, kam thënë dhe herë tia që nuk jemi marrë me arbitrat për gjësi. Ndreu e përforcon edhe më shumë idenë se arbitrat janë vendimtar për objektivat e skuadrave, duke thënë se gabimet e tyre nuk janë njerëzore, por tendencioze. Unë themë këtë neshe me fjerin ishën të qëllimshme, sidomos e janëcori, e kam ripar në deshën disa herë, janë gabime, jo 1, 2, 3, 4, janë me 10 gabimet ati, që aji merte pozicion të gabuar në çdo moment. Unë e kam të eksperiencë, kur janëcori vendosit gabim, do të thotë që kur vetë më para gjukatës në federat, atëherë do të thotë që unë si shaktu, po për që e dhe i tje, zotin, ti për që boni seminarit, për që e boni ato? Po që të rishë për aty që të shofësh ofsajtin. Sepse edhe gazeta e thotë kjo ishte dyshim. Po ku? Dyshim, marr humbjen. Funi e funit, ne kërkojmë që dhe kënaqemi shumë, kur se futbolli kjo është, kënaqësia është. Ne kënaqemi shumë kur funi e funit mbizotën drejtësia. Në futboll duhet shumë kujdes. Në futboll, një anshmëria dëmton skuadrat. Nështë mund të thoshe, është dëmtu dhe në skuadrat tjetër. Këtë neshje, pikërisht, ancori për balë, nga Vlora dhe kryesori, kanë gjyku neshje të dobët. Ndeshjen e radhës, Kastrioti që sinon të shpëtoj rënjës nga kategoria, e luan kundër Skënderbeut, një kundërshtar i cili po bën një fund sezoni të frikshëm për të njëjtin objektiv si krutanët. Me rikthimin e 3-4 lojtarëve shumë të rëndësishëm, besoj që do rikthehemi edhe te fitoria. Kam besim se sepse skuadra kur don të marrë pikët, jep maksimumin dhe në gjithë këtë vit ne kemi treguar që ne kemi po mobilizuar, po e kemi grupin e plotë, sepse dihet dhe ta përsëris dhe një herë, e kam thënë edhe herë tjera.
skuadra do nivel, po na mungon katër pestetar, ulin cilësin e skuadrës dhe kjo ndikon drejt për drejt në rrjedh shmërinë e lojës. Kështu që shpresojmë shumë që me këto rikthime të kthehemi te fitoria. Me shumë shanse po. Për sa i përket fundit të tabelës, nga vendi i 7 që mbahet nga Kastrioti dhe deri në të 10-tin ku renditet Apolonia, janë në lojë si për të dalë, ashtu edhe për të qëndruar në Super League. Kastrioti i vendit të 7 është në kuotën e 31 pikve, 2 më pak se Bylisi, që nëse kampionati përfundon këtu, duhet të luaj play-off. Më tërë Skënderbeu që renditet në vendin e 9 me 29 pik, ndërsa renditjen e mbyll Apolonia, e cila ka 26 pik. Ana pozitive këtij sezoni të Superligës është se të 10 skuadrat 6 javë para fundit të kampionatit luajnë për një objektiv, çka do të thotë se aleancat do të jenë të pamundura. Ndërkohë deri më tani, pothuajse të gjithë janë kuar për vendime të arbitrave, të cilët deri në fund të sezonit do të jenë në një monitorim të rreth dhe çdo vendim i diskutueshëm i tyre do shkaktojë shumë lëft. Ndërkohë për të gjithë tifozët në vendin ton, ky sezon duhet të harrohet sa më shpejt, pasi që prej momentit të fillimit dhe deri në fund, asnjë ndeshje nuk është zhvilluar me praninë e tyre. Sezoni aktual i Superligës është i 85-ti në historinë e futbollit shqiptar, ndërsa për shkak të bojkotit nga Liga Profesioniste nisi më 4 nëntor. Edhe pse për 2 muaj topi ndaloi së rrotullohej, qëllimi nuk u arrit, pasi kërkesat nuk u përmbushën nga qeveria.